Veterinarët kundër reformës së qeverisë për rritjen e moshës së pensioneve përfaqësues të moshës së tretë thonë se shqiptarët janë një popull që nuk e përballon këtë reformë. Qeveria e re penalizon investimet në hidrocentrale, duke anulluar vendimin për heqjen e TVSH-s për pajisjet në sektorin hidrik. Lista e anullimeve shtohet edhe me 7 koncensione të reja. Akti normativ që shton hyrjen në fuqi të ligjit për në punësin civil do të përfundojë në gjykatën kushtetuese. Opozita do të mbajë peshën e këtij ankimi në mbrojtje të pastrimeve në administratë nga qeveria e re. Konflikti të vjetër në politik dhe shembullin e tij së fundmi. Presidenti i vendit dhe kryeministri bombarduan faqet zyrtare me foto të takimeve në Amerikë. Ata u shfaqën me gjithë botën, por jo me njëri tjetrin. Kriza politike në Itali do të trondisë financat e vendit. Prelajmërimi vjen nga Konfindustria dhe Instat, që parashikojnë ulje drastike të prodhimit të brendshëm dhe rritje të papunësisë në vend. Luhen sot ndeshjet e dyta të Champions League, supersfida e mbrëmjes është përballja mes Arsenalit dhe Napolit, në fushat e Milan, Chelsea e Dortmund. Mirëmbrëma dhe përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Agon Channel. Unë jam Sonila Meço. Ky është edicioni i orës 20, do të jeni gjerësisht me zhvillimet kryesore që kanë shënuar këtë ditë, me një kundërshtim të hapur ndaj një vendimi të rëndësishëm qeverisë shqiptare për reformën në sistemin e pensioneve. Një kundërshti që vjen nga shtresa e prekur drejt për drejt ajo e pensionistëve, por edhe mbrojtja që i bëhet nga shoqata e tyre. Bëhet fjalë për vendime të cilat kërkojnë rritjen e moshës së pensionit, por edhe ngrirjen e rritjes së pensioneve. Vetë shoqatat e pensionistët shprehen për Agon Channel se në këtë rast kemi të bëjmë me një popull të varfër, i cili nuk mund të përballet dot me reforma të tilla. Por ministri i Mirëqenies dhe Rinis, Erion Veliaj, kundërpërgjigje duke u shprehur se problematika e sotme është e ndërlidhur me pasojat e qeverisë paraardhëse. Para lajmërimi i Ministrit të Financave për rritjen e moshës së pensionit dhe ngrirjen e rritjes së pensioneve ka shkaktuar reagimin e ashpër të kategorisë që preket nga kjo reformë. Mosha aktuale daljes në pension është 60 vjeç për gratë dhe 65 për burrat. Shumica pensionistëve janë shumë të smurë. Neve kontribuojmë shumë, por na japin pak, për arsye se mosha mesatare nuk kalon më shumë se 78-80 vjet. Duket e papërshtatshme se mjes janë shumë të lodhur. Shoqatat në mbrojtje të pensionistëve thonë se mund të pranohet rritja e moshës së pensionit, por jo për të gjitha profesionet. Ka plot nga ato që siç janë titullarë të arsimit, të shëndetësisë, të cilët edhe në moshat avancuese mund të kontribuojnë. Ministri Mirëqenies Sociale Erion Veliaj, pas insistimit të Agon Channel gjatë një aktiviteti në Fier, i përgjith shqetësimit për këtë reformë duke fajsuar qeverinë paraardhëse. Tani për rritjen e pensioneve, duhet pyesni ata që kanë marrë këto vendime dhe për rritjen e moshës pensioneve. Nuk më rezulton që kjo qeveri e ka marrë një vendim të tillë. Fatkeqësisht e ka marrë një qeveri tjetër. Reforma në pensione pritet të prek mbi 500.000 pensionist. Ne do të kundërshtojmë bllokimin apo ngrirjen e rritjes së pensioneve, sepse pensionistët janë shtresa më e prekur, shtresa që kërkon realisht mbështetje. Vendimet anulluese të qeverisë së re të zotit Edi Rama kanë prekur edhe një sektor të rëndësishëm, si ai energjetik. Një ditë më parë, në orën 18, mblodh qeveria, ku mori 33 vendime të rëndësishme. Midis tyre edhe njëri, për anullimin e vendimit të qeverisë Berisha për heqjen e tatimit të vlerës së shtuar për makineritë e hidrocentraleve. Mirë po, ky vendim nuk bën të qartë se për çfarë vlere të VSH-je bëhet fjalë apo makinerish. Gjithsesi, një gjë është e sigurt në fund të ditës, asgjë nuk do të ndryshojë në pagesën e tatimit të vlerës së shtuar për këto makineri. Qeveria e re po penalizon investimet në hidrocentrale, pasi së fundmi ka ndaluar heqjen e TVSH-s për pajisjet që përdoren në këto vepra. Në mbledhjen e djeshme, Këshilli i Ministrave shfuqizoi vendimin e marrë në gusht nga qeveria Berisha, që i shtonte listës së makinerive bujqësore dhe atyre të biznesit fason, edhe pajisjet e hidrocentraleve, që do të përjashtoheshin nga tatimi i vlerës së shtuar. Në këtë listë, qeveria e mëparshme kishte shtuar pajisje si turbina dhe rrota ujë sipas fuqisë prodhuese të tyre. Në programin qeverisës, Partia Socialiste parashikon heqje reale të TVSH-s për pajisje dhe makineri, pa dhënë asnjë detaj për këtë pjesë. Por vendimi i qeverisë një ditë më parë, që shfuqizon heqjen e TVSH-s për makineritë e hidrocentraleve, është i vetmi detaj që u bë publik. Këtij vendimi u bashkangjit edhe ai për pezullimin e kontratave për 7 hidrocentrale të nënshkruara nga qeveria e mëparshme. Para fitores në zgjedhjet e 23 qershorit, Edi Rama deklaroi se do të rishikonte apo pezullonte çdo kontratë të dhënë nga qeveria Berisha për ndërtimet e hidrocentraleve,
duke shoqëruar këtë deklarat me dyshime se ishin dhënë për qëllime klienteliste. Qeveria e rrezë zgjat rrugën e anulimit bazuar vetëm në datën 0, në e parsyet forta për të besuar se i vetmi qëllim është që subjektet të cilat u prekën dje, por edhe të tjerë që do të prekën në ditën vijim, të fillojnë të vendosin kontakte me zyrat speciale a me personat caktuar afër qeverisë. Spitali ushtarak do t'i kthehet të Zotit, thëndryshe, shtetit. Shumë ambiente të këtij spitali, i vetmi për trajtimin e traumave, ju kaluan privatve për aktivitetet të ndryshme, nga ato mjekësore deri tek lavazhet dhe kioskat. Por interesi është i madh edhe për ambientet brenda spitalit ushtarak që u dhan spitalit amerikan. Kënd vështrime të ndryshme ndaj ministrit dhe drejtuesit juridik të spitalit, ballafaqimin e tyre sjell gazetaria Julia Bardhushi. Ministri Ekonomisë Arben Ametaj ka urdhëruar anullimin e kontratave të gjithë subjekteve që ushtrojnë aktivitetin brenda territorit të spitalit ushtarak. Një prej spitaleve më të mëdha private, ai amerikan, prej shumë vitesh ushtron veprimtarinë në territoret e brendshme të këtij spitali. Spitali ushtarak edhe spitali amerikan parashikohet për të përfshirë në prishjen e kontratave. Zonja gazetare, juve e keni lexuar urdhrin. Urdhri bën fjalë për gjithë ato kontrata që kanë shpartaluar ambientet e spitaleve dhe jo për investime serioze. Po një ditë më parë, gjatë një bisede televizive, zoti Ametaj pyetjes nëse spitali amerikan do të largohet i është përgjigjur, të gjitha kontratat pa priashtim. Spitali amerikan së fundmi ka shtrirë veprimtarinë e tij dhe brenda ambienteve të godinës të spitalit ushtarak dhe ka marrë me qira një katë të plotë të këtij spitali. Deputeti socialist Erion Braçe përshëndet nismën e Arben Ametajt në Facebook, duke qartësuar se vendimi përfshin lëshimin e ambienteve të katit të dytë, pjesë e qendrës së traumës, dhënë me qira spitalit amerikan. Agon Channel kontaktoi dhe me përfaqësuesit juridik të spitalit amerikan. Ata shprehen se nuk kanë informacion në lidhje me këtë çështje. Megjithatë, një lajm i mirë vjen nga Shëndetësia për gjithë personat që vuajnë nga tumoret. Tashmë shërbimet në institucionet shtetërore shqiptare do t'jenë falas. Ky fakt është komunikuar sot nga ministri i Shëndetësisë zoti Ilir Beqa, e në këtë mënyrë me këtë deklarim plotësohet edhe një premtim i rëndësishëm edhe në fushatën elektorale nga ana e socialistëve. Zoti Ilir Beqa në javën sensibilizuese të kancerit të gjirit i bëri apel çdo vajze, gruaje, të çdo moshe të mos hezitojnë të ekzaminohen dhe të vetë kontrollohen për diagnostikim dhe kurim të hershëm. Po ashtu sipas njoftimit zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë, spitalet do të ofrojnë shërbime falas edhe për gratë shtatzëna. Opozita e ka reagimin e saj institucional pas vendimit për shtyrjen e hyrjes në fuqi të ligjit për statusin e nënpunësit civil me 6 muaj. Opozita do të drejtohet gjykatës kushtetuese. Vretja e parë ndaj majorancës, ky akt i shtyrjes është ndërmarrë për spastrime në administratë. U minua procesi integrimit për një marrëveshje që u arrit në muajin maj. Ndjekim deklarimet e opozitës. Partia Demokratike, partia më e madhe opozitare në vend, ka në plan të drejtohet gjykatës kushtetuese me kërkesën për të shfuqizuar aktin normativ të qeverisë së kryeministrit Edi Rama për shtyrjen me 6 muaj të hyrjes në fuqi të ligjit për statusin e nënpunësit civil. Burime pranë grupit parlamentar demokrat thonë se kjo është rruga e vetme për të ndaluar spastrimet në administratë nga qeveria e re. Edhe kryetari i PD-s Lulzim Basha lat kuptohet ndërmarrjen e një iniciative të tillë në një konferencë për shtyp, ku shprehu shqetësimin lidhur me vendimin e qeverisë. Dhe opozita po përgatit të gjitha hapat e nevojshëm në rrafshin ligjor, parlamentar dhe politik. Zoti Basha tha se me këtë vendim qeveria ka prishur konsensusin politik në vend i arritur në fund të majit me miratimin e 3 ligjeve të kërkuara nga Brukseli në këmbim të proceseve integruese. E lidhur me këtë çështje, pra, për shtyrjen e hyrjes në fuqi të ligjit për statusin e nënpunësit civil ka reaguar Edi Rama në konferencën e parë për shtyp në botën virtuale në një Shqipëri që ka probleme të thella reale. Edi Rama në orën 18, ashtu siç kishte komunikuar në këtë lajmërim edhe publik, ka folur me qytetarët shqiptar. Ai argumentoi se ndërhyrja nga majoranca ishte domosdoshme në kushtet kur ligji ishte i pazbatueshëm pasi mungonin aktet në ligjore. Rama fokusua edhe tek një çështje tjetër, ajo e ndërtimeve pa leje, një shqetësim i qytetarëve për të cilin qeveria ka premtuar zgjidhje.
Kryeministri shprehu angazhimin e ekzekutivit që, siç tha ai, ka bërë gati bazën ligjore për një ndërhyrje të fortë kundër ndërtimeve të paligjshme. Edhe sistemi drejtësisë ishte një tjetër pikë për të cilën patën interes bashkëbiseduesit online të kryeministrit, të cilëve ai u garantoi se shumë shpejt do të nisë punën një grup ekspertësh për ta çuar më tej reformën në drejtësi. Reform e cila pritet të ngjallë debate të forta midis dy dikastereve të rëndësishme, Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe Ministrisë. Vendimet e pritshme të qeverisë së re, pra të majorancës aktuale drejtuar nga zoti Edi Rama, pritet të prekin Këshillin e Lartë të Drejtësisë me ndërprerjen e mandatit të anëtarëve aktual apo edhe prekje të disa prej ligjeve organike të funksionimit brenda sistemit. Kundërpërgjigjen ndaj ministrit e ka nën kryetari i KLD-s, Elvis Cefa, e ndjekim. Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe Ministria e Drejtësisë dukshëm i kanë hyrë një rrugë konfliktuale pas ardhjes së qeverisë së re në pushtet. Ato pritet të ndahen për shumë çështje që përfshihen në reformën që do të ndërmarrë ministri i ri Nasip Naço, e cila prek ndër të tjera edhe KLD-n, ku përveç përbërjes së këtij institucioni bëhet fjalë edhe për vlerësimin e gjyqtarëve dhe ngritje në karrierë të tyre. Vlerësimi i gjyqtarëve aktualisht daton në vitin 2005 dhe ministri ka në plan ta përshpejtojë dhe paralajmërimi është i qartë nëse nuk gjen mirëkuptim. Do t'i drejtohet parlamentit për të ndryshuar ligjin për organizimin e drejtësisë. Nën kryetari KLD-s Elvis Cefa, pala që preket nga kjo reform, argumenton për Agon Channel arsyet e zvaritjeve dhe punën që po bëhet. Vlerësimi i gjyqtarëve në kohë nuk varet vetëm nga vullneti i KLD-s, i cili nuk ka munguar. Janë shumë faktorë që ndikojnë duke filluar që nga gjykata e lartë e cila aktualisht është duke gjykuar çështjet e vitit 2008. Këshilli i Lartë i Drejtësisë në zbatim të ligjit për organizimin e drejtësisë ka miratuar formulën e vlerësimit e cila po vazhdon të zbatohet. Në vitin 2014, besojmë të fillojmë me vlerësimet për periudhën 2007-2009. Në programin e saj, majoranca e re parashikon ndërhyrje në ligjin për KLD-n, që do të thotë ndryshim të përbërjes së këtij institucioni, ku mendon të përfshihet edhe prokuror dhe avokat. Do të vijmë me të tjera informacione. Puna e policisë shqiptare në luftën kundër krimit është duke u ndalur edhe tek perëndelimi i akteve të shpërthimeve me eksploziv të telekomanduar. Në orët e fundit janë shoqëruar rreth 20 persona të dyshuar, ndërkohë që një shqetësim tjetër lidhur me këtë fakt ka të bëjë se 100% e këtyre krimeve mbeten pa zbuluara për shkak të vështirësive në zbulimin e gjumëve. Situata e rendit publik shënon disa momente të errta kur bëhet fjalë për rritjen e kriminalitetit, parandalimin apo zbulueshmërinë e tyre. Atentatet me eksploziv të telekomanduar janë vepra 100% të pazbuluara. Vetëm në një muaj u shënuan 7 vepra të tilla kriminale. Por me ardhjen e ministrit të ri në detyrë, këto krime pritet të marrin vëmendje të shtuar. Gjatë 24 orëve të fundit, uniformat blu me ndihmën e forcave RNEA kanë shoqëruar 20 persona të dyshuar për trafik lëndësh shpërthyese. Vetëm gjatë vitit kaluar janë evidentuar 20 raste trafiku të armëve dhe municioneve me 23 autor të arrestuar. Janë organizuar 9 operacione policore brenda vendit me 13 persona të arrestuar. Janë goditur 2 grupe kriminale me 10 persona të arrestuar. Por masat e policisë për bllokimin e armëve nuk kanë dhënë rezultatet e pritura. Numri i armëve në qarkullim është shumë herë më i lartë se ato që arrin të bien në duart e policisë. Politika shqiptare, me karakteristiket e saj apo të tjera që janë të dukshme edhe në të tjera vendet botës. Megjithatë, mbetet diçka që na karakterizon kur vjen çështja tek ndesitë. Shembulli i fundit, vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një kohshëm i presidentit të Republikës Pojar Nishani dhe kreu të socialistëve, kryeministri i vendit Edi Rama. Dënci takimesh, fotot zyrtare të tyre të publikuara në faqet online të institucioneve që drejton, çfarë dëshmuan? Në 9 ditë takimesh. Takuan gjithë botën, por jo njëri tjetrin. Dy delegacione shqiptare, ai i kryeministrit të ri Edi Rama dhe i presidentit të Republikës Bojar Nishani, u nisën më herët në një vizitë në SBA. Udhëtimet përkatëse nisën më 21 shtator dhe për 9 ditë, dy drejtuesit e lartë të shtetit shqiptar u ndodhën në dy raste në të njëjtin takim, në atë të nismës globale Clinton 2013 dhe në atë të komunitetit shqiptar. Delegacionet patën takime të rëndësishme të nivelit të lartë. Presidenti u takua me nën sekretarin amerikan të shtetit Filip Riker, me kongresmen dhe përfaqësues të lartë të botës shqiptare në SBA, ndërsa takimet e kryeministrit kulmuan me atë me presidentin më të fuqishëm të botës, Barack Obama, i cili organizoi një pritje për drejtuesit e vendeve pjesëmarrëse në sesionin e 68 të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Dy zyrtarët e lartë, presidenti Nishani dhe kryeministri Rama,
i bombarduan faqet e tyre zyrtare me foto nga takimet e çdo dite. Presidenti Bujar Nishani dhe Kryeministri Edi Rama, dy liderët shqiptarë që u ndodhën edhe bashkë dhe veç e veç në takime në SBA, përcollën në Shqipëri një ndasi të thellë që ka shoqëruar politikën shqiptare ndër vite. Ata nuk u bashkuan në asnjë vend dhe në asnjë foto. I treguan shqiptarëve se janë të zotë të takojnë gjithë botën, por jo njëri tjetrin. Dhe vijojnë emërimet e rëndësishme nga qeveria shqiptare në krye të institucioneve të ndryshme në vend. Informohemi se Elisa Spiropali, ish drejtuese e Forumit Erërinor Eurosocialist, do të jetë drejtoreshe përgjithshme e doganave shqiptare. Ndërkohë që Ardit Çela, një emër i njohur i Lëvizjes Socialiste për Integrim, që kandidoi edhe në zgjedhjet e 23 qershorit si deputet, do të jetë administrator i postës shqiptare. Dhe do të vijmë flasim për tjera informacione, për një vëzhgim të Agon Channel me situatën në një glindje të vendit, më konkretisht në Korçë, një qytet që e do artin, por ngjan se po e brektiset atë. Specialistët kërkojnë një ndërhyrje të menjëhershme për të shpëtuar disa prej veprave më të rëndësishme, busti dëshmori dhe dëshmorët e çiftlikut. Ndiqni pamjet. Disa nga veprat e artit më të rëndësishme në qytetin e Korçës janë lënë tërësisht në mëshirë të fatit, e tillë është përmendorja e dëshmorëve të çiftligut dhe busi i dëshmorit, të cilat i përkasin periudhës së luftës nacional qërimtare. Përmendorja e dëshmorëve të çiftligut ka pësuar dëmtime në pjesë të ndryshme të saj, ndërsa shkrimet prej bronzi janë grabitur. Busti i dëshmorit është në gjendje edhe më të mirueshme, pllakat e mermerit janë vjedhur dhe busti është rrethuar nga bimët. Specialistët kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme për të ndalur dëmtimin e këtyre veprave me vlera të mëdha. Kur të duhet që të jetë dita për të shpendin buqet me lule, nuk e kuaj shpia. Ska rëndësi e qa periude i përkasin, vepre artit është vepre artit në çdo kohë, duhet rojtë. Duhet të kujdesemi me maksimumet tona, thashk, kur ato mbartin vlera. Kjo nuk është hera e parë që veprat e artit dëmtohen në qytetin e Korçës. Vetëm pak kohë më parë, disa statuja që ishin vendosur në parkun rinia u rrëzuan, ndërsa shkronjat në busin e Themistokli Gërmenjit janë grabitur. Përse të akon zhvillimeve kryesore në rajon, do t'jemi në fqinjën të njugorë në Greqi. Situata vion t'jetë tensionuar pas mësimit të dokumenteve zyrtare të cilat dëshmuan lidin e fort të krerve të agimit e artë me një sërë veprash kriminale. Tashmë dokumentuar nga përgjimet e antarve të partisë ekstremiste rezulton se kanë lidhje të drejt për drejt me vrasin e reperit anti-nazis, Pavlos Fisas. Parlamentin nga ana tjetër është duke menduar hartimin e një ligji kundër racizmit dhe urrejtjes. Qeveria greke ka deklaruar se shumë shpejt do të paraqesë një projekt ligj që do të luftojë racizmin edhe gjuhën e urrejtjes në vend si pjesë e masave kundër partisë ekstreme të djathtë Agimi i Artë. Projekt ligji ka vlerë simbolike dhe morale, ka bërë të ditur zëvendës kryeministri Venizelos. Vrasja e reperit antifashist Pavlos Fisas nga një mbështetës i Agimit të Artë ka nxitur një reagim të fortë shtetëror ndaj partisë së tretë më të votuar në vend. Ndërkohë përgjimi i telefonatave të kryera në mbrëmjen e 17 shtatorit me antarëve dhe krerëve të Agimit të Artë po nxjerr në dritë të dhëna që tregojnë se ata ishin të gjithë të përfshirë me veprime direkte në vrasjen e këngëtarit. Media transmetojnë të transkriptuara telefonatat ku protagonistët ndihen të friksuar pas krimit dhe shprehen se rrezikojnë të shkatrohen. Ndërkaq sot dolën në gjykatë të arrestuarit të parë të Agimit të Artë. Ata akuzohen si krerë të organizatës kriminale. Prokuroria ka prova që u japin rol qendror 6 deputetëve në këtë organizatë. Shqetësimi fort në fqinjën e përtej Adriatikut në Itali, ku ka pritshmëri të lartë për ditën e nesërme, ku pritet votbesohet edhe qeveria Enrico Letës. Vetë kavalieri ka besueshmëri të plotë se antarët e popullit të lirisë në parlament do të jenë të gatshëm për ta çuar vendin në zgjedhjet parakoshme, ndërkohë që kryeministri aktual shpreson në një përçarje brenda grupit parlamentar të popullit të lirisë. Kriza politike në Itali ende nuk ka përfunduar dhe loja në fush duke se ka mbetur ende hapur. Nesër, kryeministri Enrico Leta do të kërkoj votbesimi në parlament dhe aty u të zbulohen pozicionet e vërteta. Zëra brënda partisë e Berlusconit Populli Liris flasin për 20 deputet të cilët janë gati të mbështesin qeverin. Por kavalieri 76 vjeçar në një mbledhje me partinë e ti konfirmoj bashkim absolut. Thuhet se ish kryeministri Berlusconi
është gati të mbështesë qeverinë edhe për një javë, por vetëm për ta provuar masat ekonomike. Më pas ai kërkon të shkohet në votime. Në këtë klim kaosi është rënduar edhe raporti mes presidentit dhe Berlusconit. Gjatë një interviste ky fundi duke aluduar mbi procesin Lodo Montadori, tha se Giorgio Napolitano kishte kërkuar të njihej me vendimin e gjykatës para se të publikohej. Kreu i shtetit italian e mohoi në mënyrë kategorike duke thënë se kjo ishte një shpikje e re Berlusconit. Efektet e krizës së fortë politike që po kalon Italia pritet ndihet edhe në ekonomi. Prelajmërimi vjen nga Konfindustria, e cila ka folur për një tkurrje të tregut punës. Por vetë Instituti i Statistikave e ka vërtetuar këtë pretendim dhe parashikim. Rezulton se papunësia mes të rinjve ka rritur nivelin rekord të vitit 1997, plot 40%. Një val e re destabiliteti parlamentar do të përkesonte edhe më shumë skenarin ekonomik në Itali, që do të reflektojë me rënien me 0.9% të prodhimit të brendshëm bruto. Alarmi vjen nga Konfindustria, e cila ka publikuar një raport mbi efektet negative të krizës politike në vend. Sipas saj, kriza politike do të çojë në tkurrjen e tregut të punës, dhe në fakt dhënat e fundit të Instat flasin për një nivel rekord të papunësisë tek të rinjtë, 15 deri në 24 vjeç, që për herë të parë arrin në 40% që prej vitit 1997. Sipas Instat, në gusht papunësia u rrit me 0.4% tek të rinjtë dhe në bazë vjetore me 5.5 pikë. Por emergjenca nuk i përket vetëm të rinjve. Papunësia në nivel kombëtar është rritur me 0.1% krahasuar me muajin korrik. Ndërsa OSB u shprehur se kjo situatë nuk ndihmon në rikuperimin e vështirë të situatës ekonomike të vendit. Situatë e vështirë ekonomike, madje goditje, mund të përjetoj edhe Amerika. Vetë alarmi është dhënë nga presidenti Barack Obama, i cili ka folur për mosmarrëveshjet në arritjet e një konsensusi në Kongresin Amerikan lidhur me shpenzimet qeveritare. Pasojat, mbi 800.000 punonjës rrezikojnë të pushohen nga puna, e të tjerët mos marrin pagën. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është paralizuar, marrëveshja mbi projekt ligjin e shpenzimeve qeveritare nuk u arrit në asnjë nga dy dhomat e Kongresit. Si pasoj, shteti federal nuk mund të paguaj pjesën më të madhe të shërbimeve publike, duke vënë në rrezik pushimin nga puna të 800.000 punonjësve të administratës. Dhoma e përfaqësuesve e kontrolluar nga republikanët miratoi 3 herë një projekt ligj për shpenzimet qeveritare, pjesë të cilit ishte shtyrja e zbatimit të ligjit të presidentit Obama për sigurimet shëndetësore. Në të tre raste, senati i kontrolluar nga demokratët hodhi poshtë projekt ligjin e dhomës së përfaqësuesve. Pavarësisht nga përpjekjet e ligjvendësve deri në orët e vona, ata nuk arritën të tejkalonin ngërçin partiak mbi ligjin e sigurimeve shëndetësore. Presidenti Barack Obama tha se mbyllja e qeverisë është një papërgjegjësi e madhe dhe pengon rimëkëmbjen e ekonomisë. Rikthehemi në vend. Një grup i përbashkët emergjencash, midis Ministrisë së Brendshme dhe Federatës Shqiptare të Futbollit. Kjo është marrëveshja më e fundit, e arritur midis ministrit së Emir Tahiri dhe kreut federatës zotit Armando Duka. Synimi, përgjegjësitë përbashkëta për vijimin normal, pa incidente të aktiviteteve futbolistike. Edhe pse kampionati është vetëm në javët e para, fenomeni i dhunës në stadiumet shqiptare është në nivele alarmante. Kjo ka bërë që ministri i brendshëm Sajmir Tahiri të takohet me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka për zgjidhjen e problemit. Pas bisedës është vendosur ngritja e një grupi emergjence të përbashkët për evitimin e dhunës në fush, tribuna apo edhe në ambientet e jashtme të impianteve. Emergjenca lidhet me faktin që aktiviteti ka nisur dhe zgjidhja duhet jetë sa më e shpejtë. Deri më tani problemi janë shfaqur në Vlorë, ku godit presidenti Skënderbeu Takaj, por edhe nga tifozët e Kuksit. Dhuna vazhdoi në kategorinë e parë në Mamuras me rajen barbare të gjyqtarit, ndërsa problematika u has edhe në kampionatet e moshave në takimin Partizani Apollonia për U19. Ministria që ka në varësi policinë do të sigurojë masa më të forta kontrolli për të evituar futjen e tifozëve me sende të forta në stadiume. Nga ana e saj, federata ka detyrimin të garantojë impiante të përshtatshme që do t'i sigurojë policisë kushte më të mira pune në ruajtjen e rendit publik. Do të mbetemi tek futbolli, ai europian, vetëm pas pak minutash nisin ndeshjet e dyta në grupet të Champions League-s, priten surprize dhe emocione, zbresi në fush. Barcelona, Milan, Chelsea, Dortmund, ndërsa sfida më e bukur mendohet të jetë ajo në Londër mes Arsenalit dhe Napolit. Kthehet Champions League. Sot dhe nesër luhen ndeshjet e javës së dytë në fazën e grupeve. Shumë sfida interesante me emra të mëdhenj që zbresin në fush. Në grupin F vjen sfida më spektakolare mbrëmjes, ku Arsenali luan me Napolin.
dy skuadra që kanë paraqitur futboll të bukur dhe lojë shumë ofensive. Top 100 kryesojnë në ligën angleze, ndërsa italianët kërkojnë një tjetër fitore europiane pasi mposhtën Dortmundin. Gjermanët nga anë e tyre mund të rikthehen te fitoret në sfidën përballë Marsejës. Në grupin G, Porto pret në Odra Gao Atletico në Madridit. Në grupin E, Schalke luan në transfertën me Bazelin në Zvicër, ndërsa Chelsea në Rumani kundër Steaua së Bukureshtit. Mourinho ndjen presionin. Trajneri u largua nga konferenca për shtyp mes polemikave me gazetarët për zgjedhje teknike. Milani luan në Amsterdam përballë Ajaxit në grupin H. Allegri buzëqesh pasi ka në dispozicion Balotelin, por edhe të rikuperuarit Montolivo dhe El Sharawi. Në takimin tjetër, Barcelona luan në Skoci përballë Celtic pa Lionel Messin. Argentina si është një mungesë e rëndësishme, ndërsa të gjithë presin që tani protagonist të bëhet braziliani Neymar. Ndërkohë, Galatasaray ka prezantuar trajnerin e ri, ai është Roberto Mancini. Italiani ka mundur në këtë mënyrë të sigurojë një marrëveshje 3-vjeçare me gigantët turq. E ka nisur më njëherë nga puna për ndeshjen e së mërkurës në Champions League, ku përballë do të ketë Juventusin. Roberto Mancini është trajneri i ri Galatasarajt. Palët arritën akordin për të gjitha detajet dhe ish tekniku i Interit e Manchester City-t firmos kontratë 3-vjeçare. Për gjetjen e marrëveshjes mjaftuan vetëm pakur biseda ndërmjet Mancinit dhe presidentit Unala Isian. Takimi u mbyll me zbuzëqeshjeve, shtrëngimit të duarve dhe firmës në kontratë. Italiani do të përfitojë 3.5 milion euro rog në sezonin e parë dhe 4.5 milion në secilin nga dy edicionet e tjera. Në kontratë janë parashikuar edhe shpërblime në rast rezultateve të mira në kampionat dhe Europë. Nëse klubi fiton Superligën në këtë sezon, ai do të ketë 1.250.000 euro bonus. Në rast të triumfit në kupë, premi është 500.000 euro, ndërsa në Champions, trajneri do të përfitojë 350.000 euro për kualifikimin në çarkfinale dhe 500.000 për gjysmëfinalet. Mancini do të ketë për krah në stolin e gigantëve turq Tugay Kerimoglu, ish lojtar të skuadrës që ka luajtur edhe te Blackburn dhe Glasgow Ranger. Trajneri doli më njëherë në stërvitje me Galatasarayn, ku u takua edhe me stafin dhe lojtarët. Aventura e tij në krye të stolit do të nisë më njëherë. Të mërkurën, turqit luajnë në Champions kundër Juventusit. Do të kalojmë tek të rejat më të fundit nga bota e showbizit. Mësojnë shikuesit pas 5 sezonesh fatin e heroit kryesor në filmin Breaking Bad, fituesi çmimeve Emmy. Do ndalemi edhe te Katy Perry me një deklaratë të fortë shokuese, ka tentuar të vrasë veten pas divorcit me ish bashortin e saj, Russell Brand. Këto dhe të tjera, i ndjekim kronikën vim. Udhëtimi Walter White ka përfunduar dhe fansat e Breaking Bad më në fund mësuan për fatin e profesorit e kimisë që u bë bosi drogës. Filmi dram i transmetuar nga televizioni ABC i përfundoi pas 5 sezon. Fituesi i çmimit Emmy, filmi kishte tërhequr një audiencë mjaft të madhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Katy Perry ka rëfyer se ka menduar vetvrasjen pas divorcit nga ish bashorti Russell Brand. Këngëtare amerikane deklaroi në një intervistë për revistën Billboard se pyeti veten nëse donte të vazhdonte jetonte. E kisha shumë të vështirë dhe e kam pyetur veten nëse ja vlente të duroja, u shpreh 28 vjeçaria. Hugh Jackman ka marrë çmimin Golden Icon në festivalin e filmit në Zuri si mirënjohje për sukseset në skenë dhe ekran. Aktori gjithashtu ka prezantuar edhe Prisoners, i cili është në garë për çmimet Oscar. Festivali do të vijojë deri në 6 tetor. Të nderuar teleshikues, ne kemi mbritur në fund të këtij edicioni lajmesh. Jeni njohur me disa prej ngjarjeve kryesore të ditës. Ju mund vijoni të qëndroni në shoqërinë Agon Channel me programacionin e vim. Bashkë të ndajemi, mirupafshim.